është një humbje që dhëm, sepse me të vërtet i bën shumë pisë ujrat në klasifikim, edhe është një humbje me ato premiset të asaj loje që ne donin të bënim dhe që nuk e bëm asnjëherë. Ku do ta shohim Partizanin tashmë në këtë fazë të kampionatit? Pse bën këtë pyetje? Ne do vazhdojmë të respektojmë garën, do vazhdojmë të luajmë si që kemi bërë gjithmonë, dhe do të kërkojmë si që kemi kërkuar respekt edhe nga kundërshtarët edhe nga gjithë. Bankina trajnerit rrezikohet më shumë? Trajneri është marrë për një periudhë afatgjatë, edhe kur e morëm nuk i kërkuam titullin kampion, e morëm me idenë që duhet të fillojmë të, më thënë, të rindërtojmë bazat e asaj që tentuam të hidhshim që një vit e gjysëm më parë. Kësa trashet, më nërë se po ndiko negativisht të skuadrë i vetë? Mendoj që po ndikon negativisht mungesa e një shpirti grupi dhe skuadrë, të cilin lojtarët nuk po e shprehin, janë lojtarë që në basë nuk janë mësuar që të luajn për këto objektiva, edhe prandaj nuk po arrin dot të gjejnë veten e tyre. Trashi është një lojtar shumë i rëndësishëm, por të rëndësishëm janë të gjithë ata që futen fush. Ne kemi ndërtuar këtë vit një ekip që do të kishte rezerva, kështu që nuk do të prekuposhim nëse do mungonte Trashi, Telushi apo Alban Hoxha e kushdo qoftë tjetër. Fakti që u lut pa tifoz ndikoi apo nuk kishte? Fakti që u lut pa tifoz është një humbje për futbollin, por përballë një emergjence të tillë, kjo është e vetëm zgjidhje që jepet. Më vjen keq se gjithmonë vin shkodër me idenë, domethënë që është me të vërtetë një fush ku luhet futboll, edhe sportdashit janë gjithmonë, edhe ata si ata të Partizanit janë model, edhe gjithmonë e respektojnë futbollin. Kështu që për në këtë arsye më vjen keq edhe më tepër që u luhet pa tifozën në shkodër. Teorikisht duhet na ndihmonte ne, po nuk besoj se ndihmon as edhe një ekip kur duhet pa tifoz. Kryeministri që është ishte merituar sot. Unë nuk do të futem fare në këtë diskutim, i uroj vllaznit suksese, ka një ekip simpatik që gjithmonë lufton, luftuan më shumë se ne sot. Nuk jam as pak i kënaqur nga loja e ekipit. Gjithë pa përjashtim, nuk dhan atë që pritej, edhe ndaj edhe ishte një humbje edhe vjet në fazën e parë ku kemi ardhur në Shkodër, kemi marrë një fitore e cila në rezultatin 3-1 që nuk e di se sa e merituar ishte se ekipi nuk luajti ashtu siç duhej atëherë. Kryeministri që është edhe vllai juaj, ju ka dhënë një këshill për koronavirusin, diçka më shumë? Në fakt, porosit të veçantë. Ta lani duart. Po nga çot lani duart është më vërtet. Është pikë tiran nga vendi i dytë, më quhet mbyllur për të e përditur kampion. Unë mendoj që ne, do të them, kam kohë që i them djemve dhe stafit që ne do të marrim ndeshjet një nga një. Edhe nuk bëhet fjalë, do të them, për vend parë 2, 3, 4, 5, 6, 7, është thjesht që ne duhet zbresim fush çdo ndeshje për dhënë maksimumin. Pastaj marrim 3 pikët, marrim barazimin apo mbasim se sot është çështja e asaj që ne do të japim gjithmonë fush. Sot nuk e dham, edhe merituam të humbisnim. Ku shikoni Partizanin në fund të sezonit? Sigur është për Partizanin. Ku shikoni Partizanin? Ato do ta shohim gjithë kur të vi fundi i sezonit, nëse ja pas profet as orakull. Ku e mendoni se mund të jetë? Unë në qovë se kampionati vazhdojnë, se nuk e dim se që do bëhet. Kështu që të freshim, kemi gjëra më të rëndësishme tani për shëndetin publik. Mendoni se jeni brenda kësaj zone? Unë po dëgjoj nga të gjitha zhurmat që nuk do bëhet kampionati në gara ndërkombëtare, do bëhet, nuk do ashtu, nuk e di. Të kalojmë këtë emergjencën që nuk është vetëm emergjencë, është emergjencë për Partizanin, është emergjencë edhe kjo puna e koronavirusit dhe pastaj mblidhemi përsëri dhe flasim. Faleminderit.